Alo, kapitineria? Jam Gjergji. Të lutëm, cilat vaporin nesë në port? Një minutë. Nesër hynë Parajsa, Taranta dhe Bianchi. Krokodili ka kërkuar të hyjë jashtë rallë për disa çështje kontraktore. Faleminderit. Do të ishte e mira të vinje vetë dhe jo të merrje në telefon. Më fal, Zana. Kemi patur shumë punë. Mos justifiko. Ke bërë shumë ngjese. Sot kam prerë bileta për një koncert. Do të vish? Do të mundon të vi. Miropafshim. Miropafshim. Dëshironi lutem? Konjak, kafe. Një paqet cigare. Si urdhron. Një tjetër. Urdhron. Faleminderit. Kamarier. Vendi i takimit ishte bufe i Liria. Jam i sigurt për këtë. Nuk vërtitej kot Niko Rasa aty. Megjithatë, s'duhet ngushtuar artificialisht sfera e veprimtarisë tyre. Ata kishin plot rrugë për të shkëmbyer sinjale me njëri tjetrin. Ndoshta edhe për të takuar me ndonjë person tjetër. Në rastin ton kemi të bëjmë vetëm me Niko Rasën. Por aty nuk ju paraqit mundësia e takimit. Hop, hop, hop. Kuj që bëm këtë jam? Shë. Hop, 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 ja.
Të lofshi. Ja, dhe këna duhetën. Që e mirë të soli, jo. Të lajem. Të lajesh? Qo këtu e gjithë të lajesh? Korë tukje? Oh. Po mi? Ju vaf të mbarë. Plaq të pretë. A, u ga jasë. Se shë. Mos, e kapë. E kapë. Hast. Hast të lëshoj tani, ja, s'ke ku shkon. E ka futur në gur, e ka futur në gur. Kujtës! Makë puti, more, Punavja ndodhet e vetëmur. Takoj, së shpeti vjen dalë. Të lagur që u bërëre, pytë të mori të reqit të mori. Mirëmëngjes, Beta. Mirëmëngjes. Një kafe dhe një aranxhat për mua. Dhe një çokoladë për ty. Pse ka që kavalier sot? Dy byrek. Urdhra. Që është këtip? Më është bërë rodhe, Daniel. Një surat e është s'ke i? Një kafe të. Po. Urdhra. Pa njeri? Jo. Shumë. Gëzuar? Gëzuar. Mirë se erdhët. Kush mund t'jetë? Nuk e di. Një punëtor nga arkim shkarkim. Me sa di unë t'je një. Ulluni. Daja i bënd të fala kunalës. Pse unë për kështu? Nuk i ke ngjarë fare në më tënë. Ku e një fina në tine? Më vonë do të flasim dhe për të. Para disa vitesh, Dajat ka dërguar $1 me këtë numër serie. Gjarë prim porositi ti e shumë e kujdeshme. Përse nuk më lini të qetë? Nuk ju mjaftoj në naime. Donit më mërë një dhe mua në qafë. Që
Çfarë duhet bëj? Do të presësh dajin, të tregohesh e gëzuar, ta marrin vesh të gjithë ardhjën e ti. Ky është. I ngjall shumë. Mbes e dashur, së shpejti do të takohemi. Ditën e mbritjes do ta njoftoj me telegram. Kush është gjarpri? Dua ta njoh. Asun vet nuk e di. Udhëzimet i marr me shkrim. Po si e lidhur me të? Ndërlidh se ka qenë nëna jote. Ishte e bukur, shejtanka. Vishi shumë mirë. A ka patur njëri jashtë shtetit? Njerëzit thoshin se plaçkat e sillte i vëllai. Nuk e dinë çfarë shteti jetonte. Për këtë ju ndihmon Thimi Dino. Ai kishte qeri me Veronikën. Kush është ky Thimi Dino? Revizor në port. Mirdita. Alo? Të kam thënë, do të mësohesh me ikët dhe ardhjet e mia. Alo? Kapiteneria. Nuk kam kohë të tepër. Dhe unë jam në orarin e punës. Edhe 2 minuta shkon ora 3. Po të pres për jashtë. Andis pak, të lutë. Po. Mi e për monje. Ora, Thimi. E një tja të oficerin? Cili? Të pash në mëngjes që po bisedonje. A, po. U interesua për problemet e ndërmarjes. Pse si e ke alin? Ja, mërë kotë. Do vem nesër për peshkë. Të shojmë, Thimi. Baba. Prapa i? Interesohet për punën. Ja unë maj për punën. E shpunë këti me të. O baba, ti këtë nëzesh. A i që ka mendime të vinjë da vjenë e troket në shpi. Daj po, si nuk u bëti gjallë tër këto kohë? Ju e dini që unë kisha mbetur fare vetëm. E di, po edhe neve na kishte marrë malli. Një minutë. Ka mundësi ju lutem? Ordroni. A mund ta marr dajën në shtëpi? Po si jo, që ta shtypo të doni. Ju faleminderit. Miru pafshim. Vem nga shtëpia. Jo tani e dashur. Po unë me zi e kam pritur këtë ditë. Se dhe as pak në dyshim. Po, më pëlqen rehatia. Mosha, bën të vetën. E po, mirë atëherë një vizit. Pa tjetër, shpirt, pa tjetër. Bile, do shëtisim bashkë. Do më shëkërosh qitë një qytetë, Me knaqësi. Urdhëroni, lutem.
I be? Po. Dali me shëtisim pak. Lojt. Ja, kje gëtë, no. Po të kryen aksionit në objektin AVB, do kryen shqetsime të mëdha në furnizim në popullsisë në ushqime. Do të mungoj sheqeri, orizi, vaj, kafja. Kur i përmend kështu duke gjërat vogla, por në fakt janë të mëdha, sepse ngjallin pak najsi dhe mos besim. Mos besim? Ja, kjo është më rëndësishme. Prandaj dhe ne nuk duhet të heqim dorë nga disa aksionet tona atë. Ndërhyrja dhe zvarritja disa aksioneve të firmave tuaja. Nxitja dhe rritja e çmimeve në kushtet e krizës botërore. Destabilizimi ekonomik do të sjellë humbjen e besimit politik. Unë mendoj të kërkohet informacion i sakt për rrjetin e furnizimit, për sasinë e madhrave në depo dhe vendodhjen e rezervave shtetërore. Pa dyshim, koleg. Ta aktivizojmë dhe 44. Gëzuar. Gëzuar. Gëzuar, zonjë shpisë. Gëzuar. Ishte erdhët. Gëzuar. Gëzuar, ju tjetë. E po? Të nalëdojnë në shtëpia? Minarqin. Ti e disi e bëjmë e likopë. Do më betet qipi po se. Ju falem devit. Në dash. Faleminderit. Vetë në ordëroni nga shpia me gjitha e. Faleminderit. Qishti kë kërkes ka që mungullëse për të ardhur ne? Nuk e kuptoni se kështu mund të dekonspirohemi? Duhet ta kuptoni, zotëri. Nuk është e lehtë. Janë zbuluar disa grupe. Gjarë pridon të verifikon të nëse uzimet vinin vërtet nga ju. Kote fundi nuk kini barazgje. Nuk u jeni bindur u dhëzimeve tonë. Duhet jetoni këtu që ta kuptoni. Dëgjo, dhe tyre parë është të reaktivizoni grupin. Të tjerët do t'jo themë vonë. Lidhjet do t'i mbajmë në përmjet në besës. Vapori erdi. Siguroni kalimin e televizorit në dogan. Krahas zgjerimi të rjetit, të organizohet me njëherë aksionin në objektin A. Janë peshkatarët. Gjyë ti. Ka kërkon? Qalamani bënd falat 24-s. Unë jam Lutfi Zhurba. Qalamani ta kthejnë parangallin me gjithë frutur. Po të i kushe? Qalamani urdhëron të vish në durës që të marrë shullëzimet. Alo, shokullazi? Jam Alfredi, ju flas nga dogana. Kam një problem të rëndësishëm për të biseduar. Sot në mëngjes më takoj Koço Bimo. Berber në rojtore në speciale. Ishte i interesuar për një televizor që kishte ardhur nga jashtë. Më ofroi një shumë të madhe lekësh që ta tërhiqte patjetër sofa. Unë dyshova. Me specialistin konstatuam se brenda në televizor ishte montuar një pjesë përbërëse që përdoret për radio të marrëse dhënëse. Alo.
Kjo vrasje pa dyshim ka lidhje me televizor në doganës. A dihet se me kjo është akurë viktima para vrasjes? Berberi ka qenë jashtë kontrollit ton, por dje në mëngjes të ka i është shfruar një korrasa. Ku ndodhet Nikoja? Sot është kthyer në Durrës nga ora 10. Ka qenë në Vlorë. Nuk dihet pse e bëri këtë udhtim. Mos kemi të bëjmë një alibi? S'ma merr mendja. Dikush i ka informuar që në televizor u zbuloi një tranzistor për radio Mars Edhënca. Po Elizabeta deri në çor ka qëndruar me Dajin. Deri në orën 22:55. Vrasja është kryer para orës 22. Krimi është bërë me thikë të lëmuar. Dukesh e shqetësuar. Betty, diçka të mundon? Jo, jo. Me gjitha të kam frikë. Sakrifikojmë pa e ditur pse. O, Zot. Mos i treguar e pakujdeshme. Unë kam shprehur gëzimin për ardhjen e Dajës. Ju e pat vetë. Nuk e pse trembesh. Vrasja e Berberit nuk duhet të ndodhte, por... ishte e domosdoshme. Mund të zbulohesh. Sante e bërë mrekullueshme. Ke kohë që më ke harruar? Ti e di, kam qenë e zënë me Dajën. Betë, si shpesh vjen nga bufeja i shoferi. Si çdo klient. Një ditë, do t'ja thuj e Turin. Të lutem mos bëj skandal, se nuk është mirë as për mua edhe as për ty. Atëre du t'a përzesh, që t'u shmange shereve. Mos bëj kështu, Daniel. Këta orë me dha Daja për ty. Oh. Ndërsa kjo duhet shitur. Sa? 10. Minjera ari gjengër ka i Dajit. Grazie, amore mia. Rararari, rarirara. Kam një bisedë me ty. Daniel, ti e aty? Unë jam nën. Që erdhe birë? Çdo për me. Daniel, ti e një kontrabandist. Për këtë shpifje, unë të thyë Turin. Leri Trimërit. Ne dim për ty më shumë se ç'di ti për veten tënde. Cili jeti? Ja është e njohur me një dyqanxhi. Ta prishi mendjen me disa raqe. Pastaj të njohu me të Biondin. Të hoqen nga Marina për kontraband. Por ti përsëri vazhdon. S'është e vërtetë.
Ti ke tjetër qëllim. Shpisë se ke hallin e Elisabetës. Nuk ta ngjet kush Elisabetën, ja. Për shto për me? Unë? Asgjë. Kush atëherë? Dyqanxhiu. Që të mbushi me raqe. O, zot. Po çfarë doni nga unë, xhanu? Mjafton. Bli dhe mendje. Dëgjoj këtu. Daniel. Do vish të hash darkë mor birë. Qështë kjo? Për type, sot mbush 25 vjeç. Faleminderit. Ku e gjete? Evës se kush ja dha. Kam porositur dhe një pullover. Po gjeti të ke porositur? Jo. Pse? Do të me veshësh mendimin e kontrabandistëve? Eva nuk është e tjilë. Me gjitha tonë dhe t'ja këthej që nesëm. Jo. Më mi pyte se kushe e, por para nësë. Gjarpri? Jo. Duhet takohen pa tjetër. Po ta shohë të nevojshme vjen të takon vetë. Te krobat e tua do të gjesh udhëzimet. Ky është Lutfi Zhurbe, peshkatar. Siç ne njoftojnë shokët e Vlorës, këtë ka takuar Niko Rasa natën që u vra Berberi. Ka qenë ndaluar njërë, po është liruar për mungesë provash. Nga jo kohë, deri tani ka ndenju në heshti. Si zhduket, ata po reaktivizojnë gjithë grupin. Do të marrësh autobuzin në kohën kur mbaron turni i parë. Do të zësh vend në fund. Zot, sa frikë që kam. Përse duhet atakoj unë? Ne duhet të dublojmë njëri tjetrin që të mos bijem në sy. Marrësh autobuzin në kohën kur del turni parë. Do të zesh vend në fund. Me mure frymën më shumë. Oh, që nge delikate, zotë Rode.
Nuk e shikon këtu se ç'bëhet? Guxon edhe tallësh, a? Ke shturtish. E di ç'kemi? Po çfarë? Merr më mirë një taksi në dispozicion më nëse. Ja do të marr dorën ty. Su pej kureshtare se e paguan me kokë. Elisabeta! Përse qënë? Mos më prek, po të them! Nuk të shodot më, nuk ju shodot që të gjithë me ikni, i urej! Që ka ndodhur, Beta? Oh, kam frik, po më ndjekin! Kush? Ai revizori! Kush revizor, më? Thimidino! Më lini të qetë! Më lini të qetë, duat jetoj! Ishte të rrugën brapë me një. Dofta rastësisht i ka në rrugë këte. Jo. Se kuptoj përse më thiri gjarëpri. Ai nuk u duk fare. Çantën e kontrolove? Jo. Po kjo ç'është? Këtu janë disa kuadro filmi që do t'ja jepësh dajs para se t'niset. Kurse mesazhin do t'ja thuash me gojë. Nesër daja i rrem do t'largohet. E çfarë mendoni të bëjnë? Ta arrestojmë. E çdo nxjerrim nga kjo? Ai s'ka për treguar asgjë. Ta detyrojmë. Ne nuk kemi fakte të rëndësishme. Pastaj ku e dim se ç'lidhje kanë brenda agjenturës? Ndoshta veprojnë në mënyrë të pavarur, pa e njohur mirë njëri tjetrin. Këtë nuk e ka treguar përvoja. Atëherë ta lëmë të shkojë. Nuk është me pasojë. Ai mund të marrë me vete materiale kompromituese. Nëse do të arrestojmë Dajin, armiku do t'i fshihte mirë këmbët. Dhe veprimtaria jonë do të mushtoj shumë. Me gjitha të, nesër do të vendosim në do t'a lëmë Dajin të shkoj, apo jo.
Çfarë ke? Harrova diçka. Një minutë, lutem. Ju lutem, dy pako llokume dhe dy shishe konjak. Shkruaj dy pako llokume, dy shishe konjak. Në objektin a filloj puna. Fëmijët i puth nga largë, edhe mos më harroni. Mandjen të ti e kam. Miru pafshim. Ky material u gjet në pakun e dokumentave. Pra si shikoni këtu nuk ka asgjë të veçantë që të na interesoj. Mos kemi të bëjmë me ndonjë bluf? Shikojnë edhe këtë, shef. Vrasi i berberit duhet kërkuar në mes të këtij grupi. Asnjë nga këta që shohim nuk del të ketë marr pjesë të krim. Atëherë në grup duhet veproj dikush tjetër. Ky dublim ndaj Çalamancës si më është dukur. Ja munduat e gjë arsyen, por... I kam parë shumë herë këto foto. Se që janë disa gjeste që të bëjnë të dyshosh. Se këtu kemi të bëjmë jo me një dublim, por me një dyshe klasike, shef vartës. Pse duhet vinin të dy? Por të dhënë rëndësi në duhur detyrës. Le të bëjmë disa deduksionet të thjeshta. Fotografit që i gjetëm dajës, da japi një farë geografie të veprimeve që mund të nërmarë agentura. Elisabeta priti dajnë rem. Pra në tyre u panë të lëvizin Niko dhe Lutfiu i ciljer nga Vlora. Kjo hëllësis duhet harruar, sepse vërteton se këtu mund të ndodhë diqka. Ardhja dajës dhe Çalamanit nxiti reorganizimin e grupit. Vran berberin për të mos u zbuluar. Duhet në shqetësoj edhe ky fakt. Itinerari Nikos në këtë kohë ka qenë nga magazina e portit tek rezerva shtetërore, ngarkon dhe shkarkon mallrën. Me sa duket armiku ka për qëllim të godas ekonomin ton. Ashtu mendoj dhon. Prandaj lam dajin që të largohet, që grupi të veproj, por nën kontrollin ton. Disa herë kemi bërë këtë muhabet. Nuk më duhen shoqet mua, koncertet, orare pa orare. Mirë, mirë, mos vërtit. Pikafen se po të ftohesh. Si të mos përtas, moj. Nuk kam shtëpi unë. Po krem, mos i s'ke shtëpi. Oj, i piri botë, syrin e derë në zyrin e saj, si në shtëpinë e vetë. Kurse mua as më vren fare, as sy të gjehë, se gjoja nuk e di që jam i ati. Së më mërzë. Më lasin me këto krepa. Oh. E, moj, sikur u lodhe zatrote. Po me nga dalë, para, se s'po të ndje kush nga prapa. Po e kemi lënë me timin të vemi heret sot për peshkë. Mm. E... Le rethimi se në mërzite me të, po të pleqrojmë punën e vajs. A ideali kërkon të bisedojme një. E mbëlle gojën, e? Pse nuk fle? Po mirë më i grua. Unë jam ankuar për ato pëshpëshet që bëhen për qoshe. Kam shpion? Ha?
për të dokumentat. Po, pa dalë. Po kjo është. Po ti që ke atë cigare. Nuk e shikon se këtu ka qindra milion lek? Nuk e ndezja. Ma e shkrepse. Ashtu. Kjo fletyrje e vitit 1982 nuk rakordohet me fletdaljen. Targoja magazinjerit. Shoku Qazim. Kurdo. Ka vite marrë qasëm, që në magazinën ton nuk ka pasur ashqesimin më të vogël. Ndërsa tani, 1 milion. Nuk është e mundur. Kjo fatur nuk është e rregullt. Ka një gabim këtu. Shikoj e mirë. Firma jote është ajo? E imja. Po atërë. Ka një gabim këtu. More thimi. Sikur të shikonim njëherë në magazinat ndimse. Ka gati 3 vjetë, more qasë. Mali ka lëvizur. Ku ta kërkosh? Nuk kam faj më beso. Edhe ti e dyshon. Të besoj, qazë. Ma ndimo për kokën e asaj vajzë të vetme. Nuk kam faj. Më vjen të pëlcas. Nuk kam hallë burgun, po do të njëllos vajzën për tërë jetë. Po si t'jo mbëllgojë në atyre që e zbuluan. I thonë 1 milion. Që po mendoj? Po mendoj se si unë shok viti ngusht. Me dorën time do t'firmos aktin për në prokurori. Se nuk e bën gjarë për i vetë të punë. Apo i ruan kokën e vetë, dhe vend peshore kokën time. Ty nuk të njekush, nesër kthesh në Vlorë. Po si kur të më njohin? Dëgjoj këtu, qasimi duhet ta dikë me çdo kush depo. Po në qofë se nuk pranon? Nuk ka nga e mba. Të dhenat për te i more. Tregohu sa më finok. Qasimin do të atakosh tek që baptoria e vogën lagjën e vjetë. Po ty zakonisht ai pindojnë gotë. Për shpirtin e tim vllaj që ti e ke patur mik për kokë, do ta pish me fund. Nuk mundem më. Hajde gëzuar. Nuk mba dot më. Gëzuar. Oh. Dje. Hamar më burr. Gëzuar. Dhe mos u mërzit se do të ndihmoj me çdo mundem. Hajde gëzuar. Gëzuar, Qazim. Babi nuk e ka patur zakon kur të vi ka qëvon. Kush e di ka takuar ndaj shok? O, mami, këto ditë babi ne kam parë shumë të shqetësuar. Mos vall nga shkaku im. Jo, të keqe, nana nuk ka asgjë me ty. Po që është i shqetësuar është.
s'ka thënë ndonjë gjë? Nuk flet fare, me qitë se kam pyetur disa herë. Kjo punë rregullohet lehtë. Kalli zjarrin. Punë që zbahet. Është e vetmi rrugdalje. Janë 1 milion, e kupton? Shpëton veten dhe shkatarrimin e familjes. Mendo gruan edhe vajzën. Do të ndihmoj unë. Miku në ditë vështira njihet. Shko merr çelësot edhe hajde shpejt. Mami. Ua, që e bërë kështu mërditësi? Iqe, iqe gjaketën se je bërë qullë. Pu, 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 pu. Ua, ua. Na, mere pështirin. Mere pështirin dhe fshiu. Dua ta takoj atë djalin. Pse? Për një çështje me shumë rëndësi. Nesër të dalë drita një herë. Kush është? Jam Thimi. Urdhëroj. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. A është Azimi? Po, brenda është. Kishte ardhur nga shtëpia, po nuk më gjet. Hajde Thimi, hajde. Si u ngryse? Jam i serdhë. Urdhëro. Na lërë pak vetëm. Ha. Më hodhi një mendim maskaraj që unë të vijë zjarin magazinës. Ty shova të ka njëri. Nuk më duk si vëllaj Hekuranit. Ta kishe mbërthyer për gryke. Utova. Pak mërzia, pak rakia. Po fëtyr në ti qenit nuk do të harroj kur. Na futen bela amore qazo. Asur nuk di se si të veproj. E di ti se unë akoma nuk kam mjaftuar prokurorin. Se duhet i verifikoj edhe njëra të dokumenta. More Thimi. Të besoj, mare qazo, të besoj, por... Urdhëroni. Faleminderit. Gëzuar. Gaspaçi. Të bëftë mirë. Ti duhet të njoftosh më një herë. Nesër është bon. Atëre duhet i themi të gjitha. Kështu është më mirë. Kështu, unë i ka natën e mirë. Natën e mirë, o Thimi. Natën e mirë. Natën e mirë. Natën e mirë. Shko merë qelsat edhe hajde shpet. Ti duhet njëftosh me njërë. Nesër është vonë. Ku po shkon babi? Nuk e di. Thank you.
më ndjekin. Jam plagosur. Shpejt, pas me. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Hë, si ndolli? E goditën mes rrugës dy njerëz të panjohur. Donte të bisedonte me ty. Tunja tjetër. Tunja tjetër. Mirëmbrëma. Hë, doktor. Është goditur me një sëndë fort që ka rëshqitur majtas. Pa mos u shqetësoni, se do t'i kaloj. Sëmën e ka të fort. Më falni. Jam shok dhe komshi Qazimit. Po? Desha të bisedoj me ju. Do të transmetohet në orën 23:00 me val të shkurtër 12, 19, 27 dhe 17 metra. Rezultati i autopsisë? Po. Lutfi Zhurba nuk ka vdekur nga plagën në këmbë, por nga një thikë e helmuar. Shenja e thikës dhe helmi janë të njëjtë me ato që shkaktuan vdekjen e berberit. Kush është vrasi? Nuk e dim. Mos deshe të thuash gjë? Duke patur parasysh të dhëna që morën mbrëm nga ushtria, agjentura mund këtë dhënë ullëzim që ky aksion të quhet vala 17. Ide interesante. U vërtetua se deficiti në magazin është i sajuar. Qëllimi i tyre nuk është thjesht të dëmtojnë pronën socialiste, por të krijojnë panik dhe pasiguri. Shokollazi, dikush do të bisedoj me ju. Le të hyj. Ha, mama. Orda. Ja bisit? Po. Të njohu? Po. Pyeti për mua? Si e kam shpirtin tim. Putën e të dyja faqet. Mama, sot jam shumë e lumtur. Me zi presa të vi. Po, mama, më falë, të marrë vetë më vonë. Të lutem, ditën e mirë. U gëzova shumë për babain që e kishe mirë. Faleminderit. Çfarë portua ju me datë 17? Pret ndonjë njeri? Jo un. Ai orës. Atë kujtohet. Mbase ka ndonjë gjë edhe për neve. Ata intereson se cilët vapor të huaj hyn me datën 17. Kjo datë na kujton valën 17. Ju kishe të drejtë. Në këtë datë diçka duhet të presim. Cilët vapor hyn me datën 17? Ravenska, Ortana, Harka dhe Krokodili. Ma
Dinamitin duhet asigurosh deri në datën 17 bashkë me makinë. Për të tjerat, bisedoj më vonë. Si pas udhëzimeve në objektin B. Mbas aksionit, ju presim në vendin e caktuar. Do me thënë, në hollin e hotelit kanë bërë edhe takimin e parë. Jam i mendimit të veprojmë më njëherë. Edhe unë ashtu mendoj. Të arrestohen të gjithë, duke filluar nga Danieli. Por pa zhurmë. Unë e njoha që nuk ishte Dajaj. Por mi oshi me disa peshqeshe shumë të shtrejnëta. Ti i ke dërguar mesazhe dhe porosit e Dajas Niko Rasës. Kush është kryetari i grupit tuaj? Gjarpri. Por unë nuk e njoha. Nuk e kam parë asnjëherë. Kush është kryetari? Kryetari? Nuk e di. Nuk e njoh. Unë njoh vetëm Nikon dhe Elisabetën. Jam marrë vetëm me kontraband. Nuk di asgjë. Më premtuan para. Më besoni, unë nuk di asnjë gjë tjetër. Cili është qëllimi juaj? Nuk e di. Di vetëm që Niko Rasa do të takojë me një ushtarak. Mos e shkruaj gjarpri? Nuk e di. Ndoshta. Vetëm një herë kam parë me Nikon. Ai do t'u gjente armë dhe dinamit. Do t'hidhni në erë një objekt shumë të rëndësishëm. Po tjetër. Unë nuk di. Urdhëro çelësit. Makina e tek është. Në rregull. Tek vendi i caktuar do të gjej shëllëzimet për më tej. Thank you.
Nuk di asgjë tjetër. Dinamitë ma kërkuan për gjotur peshk. Mos gënje. Kjo letër që s'arritë ta merrje ishte për ty. Nga i merri uzimet. Unë njoh vetëm Niko Rasën. Ku po qon Niko Rasa dinamitin? Alo. Po. Dhe gjë këtu. Të gjitha dosjet i nisen me njerë hetusis. Qartë? Dokumentat. Po. Rezerve shtetërore, si më dëgjon, marje. Ju dëgjoj mirë, marje. Makina Zuk, me targ UP01062, të mos lejohet t'i afrohet objektit. Është ngarkuar me dinamit. Në kthesën e parë, djathas, fiki drita dhe kthe e makinë. Rezervën shtetërore, s'kemi ku shkojmë. Pjet ujë. Mu tha gryka. Nuk mundem të ati, nuk mundem. Sta, shtu më rejtë shumëndur. Kujdes, kujdes. Baje makinën. Freno. Thank you.
Thimi Dino. Qarpri. Thimi Dino, të dalin dhe të tjerët nga makina. Nikorafa, dil nga makina. Nuk del dot. Gjergji. Ktheu mrapa. Yo!